Atëherë, me qënë se marrë me... Në Francë janë 5.6 milion në punës publik, në një popullësi e cila është diku te 60 milionshi. Në Britaninë e Madhe janë 5.2 milion. Unë e mora gjithmonë në raport me popullsinë. Pastaj në raport me fuqinë punëtore, është tjetër mesele. Po këtu shkon, pra? Unë, po pra, dalim të shifrat që thash unë. Dhe mos harrojmë një diçka, se çfarë përfshin këta, se ju, të numri që futët juve, fusim edhe edukatorët e kopshteve, edhe gjitha, ndërkohë që këta nuk i fusim aty. Prandaj i dashur, po të them edhe një herë, dhe kjo nuk është politike fare, kjo është thjesht administrative, neve kemi pak si numër administrate, në qovë se duham të afrojmë shërbime si që afrojmë gjithë bota. Duhet të kemi më shumë. Duhet kemi më shumë punonjës administrate, po pa tjetër duhet kemi në qërë të marrë. Në qërë se futen në spital, po ta qoj në fund, duhet të jemi spital, jo ta qoj në fund, doktorët. Tani, unë të mora me shifra... Ato 5 milionët në Angli, janë 5 milionët të një popuj që e ka pa punësim 4%. Atere, janë 5.6 milionët, që ko... 10% që Shqipëri është një popuj që e ka 13%. Se nuk jenë më tikë. Të nukën shumë, ta afrova shifra, po ta afrova shifra, po të ore, unë jam duke të thënë, administrata në raport me popullsinë, ka gjë po të them, dhe nuk po futem fare, dhe nuk futem në pasaj të llogaritë që bëni juve, jo po ka bërë këy 170, duhet ta shoj 270 nëse duam të marrim shërbim. Çdo qeveri që duhet vi, dhe duhet t'i specializoj këta njerëz. Tash ti do të bësh populizëm, po populizëm valla, jepi fusha jote. S'është kshumë, s'është kshumë. Po kshu është si po. Ore, jo, jo. Jo, po ta marr, po ta marr atë burimin e ke. Funksione publika .gov.it. Së më duhet fare Kosova, unë po të them shtetë modern. Ndërkohë ka 2 milion popullsi. Po të them shtetë modern, mos më tregon sa e Kosova. Sa e ka Slovenia shtetë modern? Me këto gjëra, sa gjatë, sa djatë, sa... Unë po të them administratë publika dhe e njohë më mirë nga ty. Sa e ka Slovenia? Ore, leri këto, ore, unë po të them shtetë modern, ti do të thua Slovenia. Jo po vrima... Po dalë të bremi se Slovenia nëna, ta shket të përsa Angli pa për Slovenia. Po të bremi Angline e tani pa për Slovenia. Po të bremi një Slovenia e tani. Da shkemi me u pa Angline në shdoj gjithë. Po të bremi një në roga Angline. Po të bëjmë një në rogë anglinë. Po mos e qofë zënë opur. Po edhe ti mos e qofë. Po folë normalisht. Po flasë normalisht. Po fillove ta shoshe që se sjenë këtim këtu. Në përmitin e po të shkemi, në gjithë gjërat duhet të jemi anglinë përveç në rogë anglinë. Me këto më bëmë që ta sharosh administratën publike me krasin në atë gjë. Dhe në vënd që ta shtosh, të vish me objektivin, do ta shtoj, do ta bëjmë më profesionale, të vish tu, jo po kam shumë, jo po përmbullsojnë për kanë. Jo, po them tjetër gjë, po them që përdore lek të këti vëndi, po e kështu që së të kanë. Problemi juve kur ju afrojnë shifrat filloni e flisin pasaj populizëm. Nuk thash që për këtë argument. E more me të qeshur edhe kur e fash, edhe tani që për atëm, unë për ju afroj shifra konkrete. Juve doni të bëni mitin kundra Ramës, vazhdove. Zotri, për lëma mitin, jetë akorti që kjo qeveria jonë nam lidhet në për hotele private atje në vënd që të bëhet, për shemullë, një popull i varfër si sta kjo, që se kemi asje administratën sa duhet, sepse na u dashkan dhe më shumë. Jetë akorti që të shkojnë këta ti bën njerë mlerje të një hotel të rëra e hedhur. Aty është ta i qela ka një hotel, me sa dimon se diku shishte, me këta përva. Nuk ka mundësi që këta qeveritarët tanë të mblidhen aty ku kanë, ku kemi vëndin e këshillit ministrave, kur është punë për qeveri, apo jo, dhe jo.